Zinë, dërsa pyetje radhës ka të bëj me namazin e eklipsit, të cilës pyetje dhe tje përgjigje, hoqë ndërruar. Hoqë, një përgjigje për të pyetje? Namazi i eklipsit, që në gjuhën arabe quhet salatul kusuf, apo salatul khusuf, varsish dhe thot për qëfar është për qëllim, themi se është namazi i cili falet, zakonisht në kohën kur bëhet dhe thot zënja e djelit, apo zënja e hanës. Neve edhim dhe thot zënja e djelit është si rezultat kur do thot diell kur hana do thot vjen në atë pozicion të njëjtë me diellin do thot karshi tokës dhe kështu që i bën hije tokës dhe kështu ajo hapësir e tokës në cilin do duhej të depërtonin rrezet e diellit i pengon do thot hana dhe nuk arrin do thot bëhet me një fjalë do thot terr ajo hapësir sikurse të jetë natë. Kurse tek zënja e hënës do thot ndodh kur dielli ja nxen do thot hënës do thot diellin dhe hana do thot në fakt shëndrit reflekton do thot dritën cilën e merr do thot nga dielli dhe reflekton atë dritë e reflekton në tokë. Mirë po kur bën zënja kur toka ja zën do thot diellin hanës, atëra hana në vetvete nuk reflekton dhe nuk arrin që ta bardh do thot ta reflektoj atë dritë do thot në tokë dhe kështu që bëhet edhe toka edhe më tërë gjatë natës si rezultat i zënjes së hanës. Dhe këto janë do thot ato dy fenomene nga aspekti do thot shkencor si si vërtetohet. Në këto raste preferohet për besimtarin që kur të vjen momenti i zënjes së hënës apo zënjes së diellit që besimtari të drejtohet në faljen e namazit ndaj Allahut të Madhërisëm që quhet namazi i eklipsit. Dhe është një nga namazet që konsiderohet prej suneteve të forta, sunne muakkade për t'i falur dhe e ka praktikuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Është një namaz që falet pa ezan, është një namaz që falet pa ikamet. Gjithashtu është një nga namazet që është specifik për mu falë do thot në xhami me xhamat, por edhe nëse nuk falet me xhamat për disa rrethana, nëse e falim në shtëpi nuk ka gjë të keqe. Pra nuk është sikur namazi xhumas që duhet gjithsesi të falet vetëm me xhamat, edhe nëse e falim vet nuk ka gjë të keqe. Dhe forma e faljes së këtij namazi kemi dy forma. Njëra formë që është e njohur tek dietarët e mëdhëvit Hanefi dhe është kjo forma që falet sikurse çdo namaz nafile. Do thotë dy recate falen dhe leximi në të bëhet nëse është namazi i ditës bëhet pa z për arsye se është nga namazet e ditës sipas dietarëve të mëdhëvit Hanefi dhe nëse është nga namazet e natës atëherë falet do thot me z. Por e falja është një sikurse që falen dy recate sunet me fillon do thot me tekbirin fillestar, subhaneken, elhamin, surën, rukuja e kështu me radh, përveç se falet me xhamat. Dhe kjo është do thot një formë që e kanë zgjedh dietarët e mëdhëvit Hanefi dhe është një formë tjetër që e përzgjedhin dietarët e mëdhëveve tjera, tri mëdhëve tjera që janë do thot Shafi, Maliki dhe Hanbeli që kanë një metodë që vërtetohet nga praktika pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, që si vërtetohet në hadithe të cilat i përcjell Imam Muslimi në koleksionin e tij, ku pejgamberi sallallahu alejhi wasallam kur është lidh në namaz mas pari ka lexu, do thot me za, pavarësisht në drek apo në kindi, apo edhe në akşam, e kam fjalën gjatë natës, dhe ka lexu në formë të gjatë, do thot mas pari ka lexu elhamin, pastaj ka lexu një sure të gjatë, saqë përshkruesi i hadithit thot sikurse ta lexonte surën El-Baqara. Surja El-Baqara prafërsisht i ka është dy gjuza e gjys prafërsisht, do thot mrin deri në 50 faqe. Aq i ka, do thot ka lexu aq gjatë, domthon sikur se me lexu 50 faqe nga Kurani. Dhe pasi që e ka lexu kët pjesë nga Kurani, ka shku në ruku. Dhe në ruku ka ndajtur shumë gjatë. Do thot jo sikur se që rrihet në raste të tjera, po ka ndajtur shumë gjatë. Kur është ngritur nga rukuja, nuk ka shku në sejdë, por e ka fillu elhamin dhe ka këndu një sure tjetër. Njëjtë, si kur më parë, mirë po surja ka qenë pak ma e shkurt. Dhe pasi që ka përfundu surën, pastaj e ka bo adhe një herë rukun, njëjtë, të thot, në formën, si kur formën e më hershme, mirë po pak më shkurt,
Pastaj kur është ngritur nga rukuja, ka shku në sejgjde, ka ndajtur gjatë, ka shku në sejgjde në dytë, prap ka ndajtur gjatë, dhe është ngritur nga sejgjde, prap dhe ka fillu rukun, rekatin e dytë, dhe edhe në rekatin e dytë ka vepru njëjtë sikur se në rekatin e dytë, do thotë ka lexu dy herë. Me një fjalë, një rekat e ka fal me dy ruku, edhe rekatin e dytë i ka fal me dy ruku. Do thotë jo me një ruku siç është zakonshme. Dhe kjo formë faljes vërtetohet, siç thash pak më herët, në hadithe të cilat i transmeton Imam Muslimi në koleksionin e tij. Dhe këto dy forma janë të pranuara, megjithse kjo forma e dytë është më e vërtetuar nga hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe do të ishte më e drejtë të veprohet. Do thot me dy ruku dhe me dy sejdë, sikurse që bëhet gjatë namazeve të ndryshme. Zoti i dhe më së miri.